أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، sot inshallah do të vazhdojmë me sharimin apo shpjegimin e domethënieve të disa prej emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Në radhë është emri Allah subhanahu wa taala El Hamid. Pra ky është emri Allah subhanahu wa taala. Po njëkohësisht është edhe cilësia Allah subhanahu wa taala, por është edhe emri Allah subhanahu wa taala, por cilësi vetore, është cilësi qenësore Allah subhanahu wa taala. Edhe gjithashtu është prej emrave tina. El Hamid është prej emrave të Allah subhanahu teala, cilën e vërtetuan Kur'ani edhe Suneti. Para se mi përmend argumentet, po e përmendim kuptimin e kësoj cilësie apo këtij emri të Allah subhanahu teala. Ibn Mundhuri në librin e tina Lisanul Arab thot: El Hamidu min sifatihi subhanahu wa taala. Hamid është prej cilësive të Allah subhanahu teala. Bimana El Mahmudu ala kulli halin wa huwa fa'ilun bimana maf'ul. Thot kuptimi kësaj është që Allahu është i lavdruar në çdo gjendje. Allahu është i lavdruar në çdo gjendje. Pra Hamid do thotë që Allahu është i lavdruar në çdo aspekt edhe në çdo gjendje. Kurse Ibn Lethiri në librin e tij Jami'ul Usul thot El Hamid El Mahmud. Hamid do thotë është i lavdruari. Kuptimi Hamid do thotë i lavdruar. Edhe istahaqa alhamda bi fi'lihi. Dhe është ai i cili ka meritu lavdrimin për mes veprave tina. Pra kuptimi i parë ishte që Allah subhanahu wa taala është Hamid, i lavdruar nga çdo aspekt apo në çdo gjendje. Kurse i dytë është ai i cili është i lavdruar për arsye se ka meritu lavdrimin për mes veprave tina. Pa për mes veprave tina të bamirësisë e cilësive tjera të shumta që janë cilësitë përsosura të Allah subhanahu wa taala, ai ka meritu të lavdrohet nga krijesat e tina. Për argumentet e Kur'anit është ajeti 267 në surën Bekara, ku Allah subhanahu wa taala thotë: "Wa'lamu anna Allaha ghaniyun hamid." Dijeni se Allahu vërtet është ghani, do të thotë është sovran i pavarur, nuk ka nevojë për askën prej krijesave të tina. Edhe është Hamid, është i lavdruar. Po kjo është ajeti që tregon se Hamid është prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala. Kësa ajeti që dregon se El Hamid është pi emrave të Allahut është ajeti në surën Fatir, ajeti 15, ku Allah subhanahu teala thot: Ja juhen nasu entumul fukarau ila Allah. Thot: O njerëz, jo jeni të varfër, nevojtar për Allahun. Pra gjithë njerëzimi ka nevoj për Allahun subhanahu teala, janë nevojtar për Allahun subhanahu teala. Wallahu huwa el ghaniyu el hamid. Kërse dhët Allah është el ghani, pra është i vetë mjaftushme, është sovrani, nuk ka nevoj për askënd. El Hamid është i lavdruari. Pra kjo është për ajeteve që dregojnë se Allah subhanahu teala për emrave tina është El Hamid. Gjithashtu është hadithi që e njohëm gjithë ne, që transmetohen në Bukhari dhe në Muslim. Hadithi i Ka'b ibn Ujra radiallahu anhu, i cili thotë se pejgamberi sa sa në kamësu që në teshehud me thanë salavatet. Edhe aty në fund salavatet që ka thotë: Innaka Hamidun Majid. Vërtet te o Zot je Hamid, je i lavdruar Majid, je të thot i madhështuar, që tjertë krijesa tjera tregojnë respekt për ty. Për cilësive tjera të Allah subhanahu teala është El Hanan. El Hanan të thot në këtë rast e ka kuptimin e mëshirës. Edhe kjo është cilësi veprore Allah subhanahu teala. Pra me cilën vepron Allah subhanahu teala, edhe është haberie, pra që pohohet për mes Kur'anit e sunetit për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Argument për Kur'anit është ajetin surën Maryam, ose ajetin surën Maryam, ajetet 12-13, ku Allah subhanu wa ta'ala thot: Ja Jahja, khudh al-kitaba bi quwwa. O Jahja, kapa apo rroke librin, të uratin fuqishëm. Do të kapu bas librit të Allah subhanu wa ta'ala fuqishëm. Wa atajnahu l-hukme sabia. Allah subhanu wa ta'ala dhe ne ja kemi dhonë ati dijen apo aftësinë të gjikuarit duke qenë qysh fëmi. Thot: Wa hanana min ladunna wa zakatan wa taqiya.
Thotë edhe këtë kemi bërë prej mëshirës që kemi bërë, kemi pas dajti. Wa zakatën, thotë edhe kemi dhënë lirësi. Wa kanët e kia, dhe ka qenë për atyre që kanë pas droa Allahun, subhanu wa ta'ala. Argument për sunetët është hadithi e Abu Said al-Khudri, radiallahu anhu, e cilin transmeton për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, donë hadithi është i gjatë, që pejgamberi sa më tregon se si do të jenë gjendja njerëzve pas ringjalljes, edhe do thotë që do të kalojnë përmbi sirat. Thotë Allah, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Yu ba'us sirat baina dhahranay jahannam." Thotë sirati do të vendoset mes dy brigjeve të xhehenamit. Sirati do të vendoset mes dy brigjeve të xhehenamit. Wa alayhi haskun ka hasaki sa'dan. Thotë ana aty do të ketë therra. Ton mbi sirat do të ketë therra apo grepa. Pastaj është hadithi i gjatë që tregon se si veprojnë njerëz kur kalojnë mbi sirat, në fund pejgamberi sa sa thot, thumma yashfa'u al-anbiya'u fi kullin man kana yashhadu an la ilaha illa Allah mukhlishan. Fiyakhrujunahum minha. Pastaj thot ndërmjetësojnë pejgambert. Po çdo kënd i cili do të dëshmoj ose ka dëshmuar gjatë jetës së dunjaje, edhe ka thënë la ilaha illa Allah sinqerisht pi zemrës tina. Thot edhe kjo është shkak kë ndërmjetësim i tyre që ata me dal pe zjarri i xhehenamit. Vazhdon pejgamberi sa sa thot thumma yatahannana Allahu bi rahmatihi ala man fiha. Pastaj thot Allah subhanahu taala, don tregon atë mëshirën, don të hannana i vjen që i mëshiron ata. Pra tregon mëshirën ndaj tyre, ndaj atyre që janë në xhehenam, pra prej besimtarëve cilët e kanë merituar xhehenamin. Dhe aty në gjunahtarët më dhaj, cilët kanë vdek duke pas mëkatet më dhaj, pa u pendu te Allah subhanahu taala. A thot Allah subhanahu taala tregon mëshirën ndaj tyre. Fama yatruku fiha 'abdan fi qalbihi mithqalu habatin min iman illa akhrajahu minha. A thot nuk e lën askënd, asnjë njeri i cili në zemrën e tina ka një iman sa një grimc e vogël, veç se thot ka menzirë Allah subhanahu taala prej xhehenamit. Kjo hadith e transmeton Imam Ahmedi edhe të tjerët. Po hadithi është i saktë qysh e vlerëson Sheikh Mubili, Allah mëshiroft, në librin e tij Shafa'a. Pastaj Ibn Xheriri, mufesiri i njohur i Kur'anit, kur e komenton këtë ajet, ku Allah subhanahu taala thot për Jahjen, "Wa hanana min ladunna", thotë edhe ne do thotë ja kemi dhënë ato mirësi me atë hananin, me atë mëshirën që kemi treguar ndaj tij, thotë yakulu taala dhikruhu, thotë Allah subhanahu taala në këtë rast po do të thonë, "Wa rahmatan minna wa mahabbatan lahu ataynahu al-hukma sabia", thotë prej mëshirës që kemi pas ndaj tij, edhe dashurisë që kemi pas ndaj Jahjes, thot ne ja kemi dhënë diturin duke qenë, alaykum salam, duke qenë ai qysh fëmi. Pashtaj vazhdan thot, wa kad ikhtalafa ahlu ta'wili fi ma'na al-hanan. Thot interpretuesit e Kuranit kanë mos pajtime apo dallime në kuptimin e kësaj cilësie të Allah subhanahu taala që është al-hanan. Çka do të thonë kjo? Edhe pastaj fillon mi cek ato. Thot fa qala ba'dhum ma'nahu ar-rahma. Thot disa prej tyre kanë thonë që hanan do thot mëshira. Po kjo cilësia Allah subhanahu taala do thot që ai tregon mëshirë për robët e tij. Pasaj tregon që këtë mendim e ka pas Ibn Abbasi, Ikrima, Dhahaku dhe Qatadeja. Pasaj thot, wa kale akharun, disa tjerë ka than, ma'na dhalike wa ta'attufan min indina alejhi fa'ala dhalike. Thot qëllimi është se hanan do thot dhëmshuri. Pa që Allah subhanahu taala prej dhëmshuris, pi mirësis që ka pas, do thot dhëmshuris që ka pas ndaj Jahjes, ja ka dhon këto të mira, do thot ja ka dhon dijen, edhe ja ka dhon do thot atë mundsinë që mu ka fort pas librit të Allahut subhanahu teala. Edhe ka thon që këtë mendim e ka pas Mujahidi. Pastaj thot wa qala akharun, disa tjerë ka thon bel ma'na al hananu al mahabba. Wa wajjahu ma'na al kalam ila wa mahabbatan min indina fa'alna dhalik. Po disa prej tyre ka thon që kuptimi e hanan do thot dashuri. Po edhe kanë interpretu këtë ajet Allah subhanahu teala me fjalët që pej dashurisë që kemi pas ndaj Jahjes, ne ja kemi dhënë atij diturinë çysh sa ka qenë i vogël. Pastaj ka thënë që kjo është mendimi, një prej mendimeve të Ikrimës edhe Ibn Zejdit. Pastaj vazhdon thotë wa qala akharun, disa tjerë ka thënë ma'nahu ta'dhiman minna lahu.
Thot Hanan do thot prej respektit që kemi pas ndaj Jahjas, Allah subhanahu wa taala ja ka dhënë diturin qysh kur ka qenë i vogël. Pra këto e kuptojmë që janë katër kuptime ose katër domethënie të kësaj cilësie të Allahut subhanahu wa taala. Edhe ka thënë që kjo i fundit është mendimi i Ata ibn Abi Rabah. Pastaj thot wa aslu dhalika a'ni al-hanan min qawli al-qa'il hanna fulanun ila fula ila kadha wa dhalika idha irtaha ilayhi washtaqa. Thot esenca ose baza e kësaj fjale al-hanan thot është do të ka dy kuptime. Kur vet njeriu do thot tregon hanan për diçka, atëherë thot kjo qëllimi është kur ai zemra tina ose shpirti tina prehet apo qetësohet ndaj diçkafe edhe ndaj diçkaje edhe mallxhehet për to. E merr malli. Kjo nuk është kuptimi i tefsirit. Parësisht se Allah subhanahu wa taala nuk mallxhehet për askën. Fa thumma yuqalu tahannana fulanun ala fulan. Mirë, po kur themi që dikush ka tregu hanan për dikon tjetër, ata thot idha wasifa bit'atufi alayhi war-riqati bihi war-rahma. Wa rahmeti lahu. Thot këto është qëllimi kur ai tregon dhëmshuri, butësi edhe mshirë ndaj dikujt. Edhe kjo është do thot qëllimi i ajetit. Që Allah subhanahu wa taala do thot të i dhëmshuris, butësisë dhe dashurisë që ka pas mshirës ndaj Jahjes, ja ka dhënë këtë të mirë, do t'i ka dhënë diturinë qysh kur ka qenë i vogël. Thot kema qala sha'ir, edhe për këtë argumenton me një poezi që e ka thonë një dietar, thot tahannan alayya hadak al-maliku. Thot tregohu i but, tregohu i mshirshëm ndaj meje, të ozoft Allahu subhanahu wa taala. Fa inna li kulli maqamin maqal, maqalan. Për arsye se thotë se në çdo vend ose do thotë çdo kuvend e ka edhe fjalën e vet, që thuhet tek ne. Ibn Qutaybe në librin e tij në tefsir Ghalib al-Quran thotë se këtë fjalë ka thënë Jani Umerit radhiyallahu anhu. Pra i ka drejtu me këto fjallë dhe i ka thonë tregohu i butë, tregohu i mshirshëm ndaj meje, të ozof ty el melik, do thot Allahu sundusi apo zotrusi i kësaj gjithësie. Ebu Ubejd el-Qasim ibn Sallam, Allahu mëshiroft, në librin e tina Gharibul Hadith e transmeton prej Urva ibn Zubejrit, i cili ka qenë pitabinëve të maj, do të ka qenë një për 7 djetarëve të Medinës, i cili kur ka shkun haq, ka bot të lbija, ka thonë, lebejke rabbena wa hanejk, wa hananejk. Thot përgjigjemi ty o Zoti ën, edhe hananejk, do thot kjo qëllimi është, kërkoj prej teje mshirën tonë. Kërkoj prej teje mshirën tonë, apo që shka thonë Ebu Musa al-Medini, në librin e tina al-Mëgjmu al-Mughith, thot në këtë hananejk, do thot, irhamni rahmeten bada rahme, mëshira mu me mshirë pas mëshirës. Pra, ma më shiro mu me mshira të vazhdushme që nuk ndërprejnë kur. Ose në disa transmitime është lebejke rabbena wa hananek. Ta të përgjigjem ty o Zotin edhe kërkoj që ti të më shirosh mua. E zheriu në librën e tina të dhjibu lëga thot Rawa Ebu l'Abbas anë ibn l'Arabi ennehu kal. Këto pastaj do thot disa prej djetarve e kanë pranuar që kjo do thotë kjo është prej cilësive të Allah subhanahu taala. Mirë, po disa prej tyre kanë thënë që edhe prej emrave të Allah subhanahu taala është El-Hananu. Do thotë El-Hanan është cilësi e Allah subhanahu taala. Kurse El-Hananu me tashdid kanë thënë është emri i Allah subhanahu taala. Edhe këtë e transmeton Ezheriu prej Ibn Arabiut, i cili thotë El-Hananu min Isma'ilah. Hanan është prej emrave të Allah subhanahu taala, bi tashdidin nun. Pra me tashdid, nëse thu El-Hanan, kjo është prej emrave të Allah subhanahu wa taala, bi ma'na ar-rahim, fat kuptimin e ka mëshirploti. Kuptimin e ka mëshirploti. Wal hanan bi takhfif ar-rahma. Kurse kur themi thot el hanan, atëherë është qëllimi cilësia Allah subhanahu wa taala, që është mëshira tina. E thot çfarë kuptimi ka kjo? Thot el hanan ar-rizq. Thot një prej kuptimeve të cilësisë së Allah subhanahu wa taala, el hanan është furnizimi, pra që i furnizon rrobat e tina. Wal hanan al-baraka. Do thot kjo puna jep kuptime, do më thoni tjera cilësis jashtë atyre që i ceku më herë. Thot gjithashto el hanan është bereqeti, pa që Allah subhanahu taala ju jep bereqet disa prej robërve ti. Wa el hanan el hejbe. Thot gjithashto hanan do thot autoriteti, privilegj, do në që Allah subhanahu taala disa prej njerëzve apo robërve ti ndërshum ju jep privilegj, ju jep autoritet. Edhe thot el hanan el wakar. Thot gjithashto prej kuptime të hanan është
që Allah subhanahu wa taala jep dënjësi. I bën njerëz do thot të kenë dinjitet në mesin e tjerëve. Pastaj Zheriu gjithashtu thot wa qala al-Laythu al-Hananu ar-Rahma. E thot edhe Laythi ka thon kështu. Laythi al-Misadi, Allah mëshiroft, që Hanan do thot mëshira Allah subhanahu wa taala, pra që Allah ka mëshirë ndaj rrove të tij. Wal fi'lu atahannunu. قال والله الحنان المنان الرحيم بعباده فإذا الله وبرن مكت تلسي فترغن مشير ndaj rove ti ata pejamrat Allah subhanahu taala është al-Hannan et thot është ar-Rahim ai cili mshiron robët e tina fadominhu qawluhu taala wa hananan min ladunna min ladunna fata kët kuptim është edhe ajeti Allah subhanahu taala ato që të sakoma harat që Allah ka thon prej mshirës që kemi pas ndaj rahmeten min ledunna ndaj Jahjas i kemi dhon do thot atë mirësi që i kemi dhon dituri kur ka qenë qyshi i vogël. Kultu, pasaj e Zheriu thot unë tham wal hannanu min esma'i ilahi ta'ala. Hannan është prej emra Hannan me të shdid është prej emra të Allah subhanahu wa ta'ala. Gja'a ala fa'alin bit të shdidin nunin sahih. Thot aja sakta që shdo të më ledzu është që emri Allah subhanahu taala që do të më kanë me tashdid. Po nuni do të më kanë me tashdid. Hannan. Fot wa kana ba'du mashayikhina ankara tashdid fihi. Mir po disa prej dietarëve ton nuk e ka pëlqyer që kur të themë emrin Allah subhanahu taala, emrin që ka të bëjë me këtë cilësi, më thon me tashdid. Po më thon pa tashdid, El Hanan. Ashtu që është cilësia. Pse? لأنه ذهب به إلى الحنين. Për arsye se thot ai ka mendu se nëse themi El Hanan është për emrat e Allahut, atëherë kjo nuk e ka kuptimin El Hanan si cilësi Allah subhanahu taala, mirë po kthehet te kuptimi tjetër, e që është El Hanin. El Hanin, çish ka thon Xhauheriu, do thot fjalët e tina i transmeton Sheikhul Islam Ibn Taymija në librin Sharh Hadith an-Nuzul, ka thon El Hanin ash-shauqu wa tawaqanu an-nafs. Thot hanin është kur njeri në merë malli edhe ma nxerë për diçka. E ka thonë që festohu hashen njekun e lhaninu min sifatila. Pra ndaj ka thonë që nuk e kanë urryt, do thonë nuk e kanë pranu që elhanin këtë kuptim e kanë për emrave të Allah subhanahu taala. Do në s'ka mundësi që Allah subhanahu taala me marë malli diçka apo malë nxyrë për diçka. Mirë po këj kundër përgjigjet aty në thot, pra e Zheriu, wa inma ma'na al-Hannan ar-Rahim. Thot nuk e ka atë kuptim. Nëse themi me tashdid, atëherë kuptimi al-Hannan është mëshirë ploti apo i gjithëmshirshëm. Min al-Hannan wa huwa ar-Rahma. Thot për arsye se kjo kuptim ka ardhur prej cilësisë al-Hannan, e që është mëshira e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj Shejhul Islam i vazhdon thot në ato fjalët Ibn al-Arabia që e Gjauheriu që i komentan, thot wa minhu qawluhu ta'ala wa hananan min ladunna wa zakata. Thot këtë kuptim janë ajeti që të cekon maherët, ku Allah subhanahu ta'ala thot prej mshirës ton që kemi të rëngu daj dhëmshuris në daj Jahjas, ne do thot ja kemi dhon atë diturin, gjithashtu thot e kemi dhon edhe dlirësi në shpirtin e tina. Thot al-Hannanu bit tajdid dhur rahma. Thot kur themi al-Hannan me tajdid, atë qëllimi është ai i cili posedon mëshirën, pra Allah subhanahu wa taala. Wa tahannana alayhi tarahama. Prandaj kur themi tahannana, ka tregu Hanan për dikon, atë qëllimi thot është se e ka mëshiruar dikon Allahu subhanahu wa taala. Thot wal arabu taqulu hananayka ya rab. Thot edhe arabt thonë vazhdimisht o Zoti ynë, na mëshiron neve. Wa hananaka bimana wahid ay rahmatak. Pra, qëllimin e kanë që o Zotë ynë tregon mëshirën ndaj neve edhe na mëshiron neve me mëshirën tonë. Pastaj thot, këto e ka thonë El Gjauheriu, kurse thot fil etheri, fil tefsiri il Hannan il Mennan, kurse ka thot, ka orë një ether. Thot, prej muslimanët parë që kure kanë komentu këtë emrë të Allah subhanahu taala, El Hannan edhe emrin tjetërin El Mennan, ka thonë, anë El Hannane hua ledhi, yuqbilu ala man a'rada anhu. Kuptimi El Hanan këtij emrit Allah subhanahu taala është që Allahu, edhe pse njerëzit ja kthejnë shpinën, prapë Allah subhanahu taala i ofrohet atyne. Prapë Allah subhanahu taala kthehet ata. Edhe pse ata ja kthejnë Allah subhanahu taala shpinën. Po kjo është qëllimi i emrit El Hanan. Wal Mannan, kurse emri tjetër El Mannan, do thotë ai i cili i jep
ju dhuron robër të tij begati dhe mirësi pa numër ta thot alladhi yabdau bin nawali qabl as-sual thot është ai i cili ia provë ti para se më pyet ata para se më kërku ata për mirësive tina Allah subhanahu teala ju jep atyre thot kjo është kuptimi i emrit tjetër të Allahut al-Mannan wa hadha babun wasi' thot kjo ky kapitull apo kjo tematik thot është shumë e gjerë më fol për kësajna edhe do thon shejhul islami në këtë rast nuk po mohon se al-Hanan është pi emrave të Allahut subhanahu wa taala. Kurse Ibn al-Qayyim në Nunien e tina kur i kundërbëzhiqet xehmive, atyre që i mohojnë cilësitë e Allahut subhanahu wa taala thot: "Qalu wa laysa li rabbina sam'un wala basarun." Sot ata thojnë që Zoti nuk ka as dëgjim as shikim. "Wala wajhun fa kayfa yadani." Gjithashtu thojnë nuk ka as fytyrë. E thojnë se është puna te dy dorët e tina, pra i mohojnë gjitha cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. وكذلك ليس لربنا من قدرة وإرادة أو رحمة وحنان. فتجدشتو ثوين أتجهميد شزوت إن نكا أس فورس أس منسي أس فلنت برادشير أس مشير إذا نكا أس حنان برادشير جهميد إكان مهو كسلسيت الله سبحانه وتعالى كلا ولا وصف يقوم به سوى ذات مجرة بغير معاني. فتبلا أتا ثوين ش الله سبحانه وتعالى نكا أس نسلسي هش Dhe Allah subhanahu wa taala është vetëm një qenje e cila është e pastër prej cilësive. Pra thonë është një qenje pa cilësi. Kështu kanë thënë xehmit. Kto do thonë desha mi tërheq disa vërejtje e para është që sa i përket ajetit për me cilën argumentuan për këtë cilësi të Allah subhanahu wa taala, pra që kanë argumentuar shumë prej dietarëve të ehlus sunetit, disa prej dietarëve tjerë, që është Ibn Kathiri rahimahullah, ka thënë wa atainahu al-hukm as-sabiya, ne i kemi dhënë dituri Jahjes qysh kur ka qenë i vogël, thot wa hananan min ladunna, ka thonë edhe kemi dhënë atij butësi, dëmshuri dhe mëshirë. Pra e kanë bërë këtë cilësi si cilësi të Jahjes, jo si cilësi të Allahut subhanahu wa taala. Pra ka thonë qëllimi i ajetit është që Allah i ka dhënë Jahjes lirësi, i ka dhënë Jahjes dëmshuri edhe mëshirë edhe butësi. Kështu e kanë komentuar disa prej dietarëve. Kështu që nëse e gjeni dikon të përkthim ajetin, mos do thon këtë formë apo me këtë kuptim, mos ju vjen diçka e çuditshme apo e papranueshme se ka pas pe ehlus sunetit që kështu e kanë komentuar këtë ajet të në, që përmenden në surën Maryam. Pastaj Ibn Abi Shaybe në librin e tij Musannaf, edhe Ahmed gjithashtu në Musnad e transmeton një hadith prej Anas ibn Malikut radhiyallahu anhu, ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë ose thot kale, semi an nëbiju sallallahu aleyhi wasallam, rajullon një kul. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka dëgju një njëri duke lutë Allah subhanahu wa ta'ala dhe duke thon: Allahumma inni es'aluka bi anna lakal hamd. O Allahun ty po të lus me dërtetën, me faktin që ty takon i gjithë falëndrimi edhe madhrimi apo lavdrimi. La ilaha illa ant, nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç teje. Wahdaka, ti je i vetmi. La sharika lak, nuk i asnjë ortak. El-Mennan, ti je El-Mennan. Pra Mennan thamë është ai cili ja provë ti para se me kërku ata pri Allah subhanahu wa taala. Pra ju dhuron robët ti pri të mirave tina, pri begative, mirësive tina, para se ata me kërku një gjithë tilë pri Allah subhanahu wa taala. Bedi'u samawati wal ardh, ti je shpiksi qeve dhe tokës. Shtu është transmitu në këto libra, do thot të, në Musnedin Imam Ahmedit edhe në Musannaf të Ibn Mishezës. Mirë po transmetuar në disa koleksionet tjera të hadithit, që është Sunenin e Sahihut e Abu Davudit, edhe të Ibn Majahs edhe tjera, me këtë shprejhe. Pra aty është përmend El-Mennan, nuk është përmend El-Hanan. Mirë po në disa transmitime tjera që transmetohet në Musnedin e Imam Ahmedit për mes rrugës Khalef Ibn Khalife, njënë për transmetuzve, thot që në vend fjales apo emrit Allahot El-Mennan është përmen El-Hanan. Pra kjo emri për cilin folëm dheri tash. Kurse një transmitim tjetër që është në Sahihun e Ibn Hibbanit, po mes, për mes njëjtit transmitus Khalef Ibn Khalife thot jën përmen dy emrat El-Hanan u El-Mennan, jën përmen edhe Hanan edhe Mennan. Mirë po djetarë ka thonë që kjo Khalef Ibn Khalife, që është ka thonë Ibn Hajeri në librin e tina Takrib, ka thonë Sadukun i khtala tafil ekh, thot është njëri i drejt. Mirë po nga funi i jetës tina ka fillu me ju përzi hadithet. Nga funi i jetës tina ka fillu me ju përzi hadithet. Wa dhaa ennahu raa Amra
Ibn Harith sahabi, es sahabi, thot edhe ka pretendu që e ka po njani pe sahabive që e ka po thamnin Amr ibn Harith. Fankar alayhi dhalik ibn Uyayna wa Ahmed. Mirpo ibn Uyayna dhe Ahmed e thot ja kan mohu dhe s'ja kan pranu kët pretendim. Po për kësaj po kuptojna që hadithi sakt është El Mennan që u përmen. Mirpo rreth transmetimeve që u përmen El Hanan vend Menanit apo që u përmen dyjat El Hanan El Mennan ka fjalë të dietarëve, domethënë dietarët kanë fjalë rrethina, nuk i pranojnë si sakta. Disa i pranojnë mirë, po disa të tjerë nuk i pranojnë për arsye se njëri prej transmetuesve nuk është edhe aq i besueshëm. Gjithashtu është një hadith tjetër që transmetohet në Musnedin e Imam Ahmedit, ku pejgamberi sa sam ka tregu, thot anna 'abdan fi jahannam la yunadi alf sanatin ya hannan ya mannan. Thot ka tregu që njëri prej njerëzve që kanë me këtë në gjehnam pi muslimonve ka me thirë nimi vjetë Allah subhanë tala me këta dy emra, ka me thonë o Hanan o Mennan. Mirë po hadithi edhe kjo hadith është i dopt, nuk është i sakt. E katërta, do në thonë vrejtja e katërt është që Hakimi në Mustadrak, në librin tina Mustadrak, për mes rrugës apo transmitimit të Abdulaziz ibn al-Husajn thot inna lillahi ta'ala 99 esma 90 esmen, men ahsaha dekhal el gjenne. Hadithi të dhe është isak dheri këtu, ku pejgamberi sa sam ka thonë vërtet Allah i ka 99 emra, kush i numëron ato, pra punon me to, ka me hynë gjenet. Mirë po mëstaj, pjesa tjetër e hadithit që transmetohet për mesoj rrugë, ku fillon me numru emrat e Allah subhanahu taala, cilët janë 99 mesin e tyne, përmenet edhe el Hanan. Mirë po edhe për këtë transmetus që transmeton këtë hadith, pra Abdulaziz ibn al-Husajni Ibn Hajeri në librin e tina e Telkhisu al-Habir thot muttafaqun ala da'fihi. Këj djetar të hadithit janë pajtushmëri që ajo është i dopt. Pra edhe këj hadith është i dopt. Wahahu al-Bukhari wa Muslimu wa Ibn Ma'in. Thot si Bukhari, si Muslimi, si Ibn Ma'in i ka thonë që këj njeri që e transmiton këtë hadith është i dopt, ka gabime, nuk i pranohen hadithet. Qala al-Bayhaqi da'ifun inda ahli an-naql. Thot Bayhaqi u ka thonë që të djetarë të hadithit këtë transmitus është i dopt. Pra edhe kë hadith është i dopt. Pse po e përmenim, pse i përmenim këto hadithe? Për me të regu se edhe pse disa djetare kam përmen që pi emrave të Allahot është El Hanan, prap do thot kjo qështje nuk është do thot aq e sigurt. Do të pi cilësive të Allahot subhanahu taala është El Hanan, që që kam përmen shumë pri djetare. Mirë po si emri Allahot El Hanan, kjo që është e kërkon shqyrtim ose shtjellim ma gjerë, do thonë nuk pranohet, krejt do thotë si e sakt. Pra shqy se hadithet që kanë ardhë, gjitha jenë dopta. Hadithet që kanë ardhë, ku përmenet emri Allah subhanahu wa taala el-Hanan, gjitha jenë dopta. Për këtë arsye, Khatabi në librin tina shenu dua, pozita duas, pra të regon se qëfar pozitet lartë ko duaj, qëfar rëndësijet lartë ko duaj në Islam, thotë, wa mimma jedru bihin nasu, khasuhum wa ammuhum. Thot pe emrat Allah subhanahu wa taala për mes cilëve muslimanët lutin Allahun. Sot edhe për dietarëve, po edhe për masave xhera. Për njerëzve të rëndon thot wa in lam yuthbut bihi riwayatu ani rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Hanan. Edhe pse thot nuk është pohu asnjë hadith, nuk është vërtetuar asnjë hadith pe emrat pe haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot është edhe emri al-Hanan. Pra muslimanët gjatë historisë e kanë lutur Allah subhanahu wa taala me këtë emër, mirë po nuk është pohu prej me hadith sakt për pejgamberin sa sam. Kështu që me thonë që kjo jam e shpejam në Allah subhanahu taala, kjo kërkon do thot shërtim edhe shtjellim apo studim edhe më të shumt. Prandaj do thot ne themi që El Hanan është pejam pe cilësia të Allah subhanahu taala. Mirë po El Hanan, Allahu a'lam është pejam në Allah subhanahu taala apo jo. Mirë, pe cilësive tjera të Allah subhanahu taala është El Haya wal Istihya. Turpi apo marrja. Po, për cilësia të Allah subhanahu taala është se ati i vjet turp apo ka marrë. Dhe kjo cilësi do thot është cilësi khaberie. Po cilësi e cila pohohet vetëm përmes Kuranit edhe Sunetit. Pohohet vetëm përmes Kuranit edhe Sunetit. Edhe El Hayy është pi emrave të Allah subhanahu taala. Pra i turpshë, ai i cili ka turp, është pi emrave të Allah subhanahu taala. Allah subhanahu taala në surën Bekara thot inna Allaha la yastahyi e jadribe me thëlen me beudhaten. Thot Allah subhanahu wa taala nuk i vjen turp, si vjen marrë që
do thot me sjell një shembull, edhe në qoftë se është shembull i për një gjë shumë të shëmtuar që është mushkonja apo miza, pra me treguat fuqinë edhe forcën e krijimit tina. Por ashtu se Allah subhanahu teala kur ka përmend një pishembull që i ka përmend Kur'an ka qenë, po që tregon për fuqinë e Allah subhanahu teala dhe pamundsinë e atyre që adhurojnë vetë Allah subhanahu teala, thot se ata nuk mundën me kriju asnjë mizë. Atëherë mushrik të Mekës ka thonë, çfarë zoti është ky po vjen shembull, apo përmend do thot edhe miza apo mushkonja. Mirë po thot Allah subhanahu teala nuk i vjen turp me sjell shembull, edhe në çështë aty përmendet mushkonja apo miza. Gjithashtu Allah subhanahu teala sura Al-Ahzab ayati 53 thot, wallahu la yastahi min al-haq. Allah nuk i vjen turp prej të vërtetës. Allah nuk i vjen turp prej të vërtetës. Kurse prej sunetit është hadithi që transmitohen Sahih Bukhari edhe Muslim, pra që tregojnë se kjo cilësi është prej cilësive të Allah subhanahu teala, hadithi i Ebu Waqid el-Lejthi i cili transmiton pi pejgamberi sasam, i cili i përshkruan dy persona apo gjenjen e dy persona, dhe thot wa amal akharu fastahya fastahyahu fastahyallahu min, thot njëri prej tyre i ka ardhur turp, prandaj thot edhe Allah i ka ardhur turp prej tina. Po këto hadithi po tregon se pi cilësia të Allah subhanahu teala është se ati i vjetur. Thot wa amal akharu fa'arada Allahu an, kurse tjetri thot nuk i ka ardhur turp, ja ka kthyr shpinën Allah subhanahu teala, thot edhe Allah ja ka kthyr shpinën atina, edhe Allah ja ka kthyr shpinën atina. Kurse është edhe hadithi i njohur për juve që transmetohet në Tirmidhi, edhe në Abu Daud, po edhe në Musnad Imam Ahmedit, pej Selmanit radhiyallahu anhu, i cili thot se pejgamberi sa sa më ka thon inna rabbakum hayyun karim, po vërtet zoti juaj është hayy i bjeni turshëm, po edhe Karim është fisnik, yastahyi min 'abdihi idha rafa'a 'alayhi yadayhi an yaruddahuma sifra kha'ibatayn, po i vjen turp i janë marrë për robit tina kur a i ngrit në durët e tina me lutë Allah subhanahu wa ta'ala, me ja këthy ato durët zbrasta edhe me zhgënyu robin e tina. Pra nëse robit ti ngrit durët me lutë Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ti vjen tërp që me zhgënyu ato edhe me ja këthy durët e zbrasta, pra pa përgjigje. Pra dhe këto po hohet se prej cilësive të Allah subhanahu wa ta'ala është el istihja apo el haja, që Allah ti vjen tërp do t'i vjen marrë. Për djetarët se lefe që e kanë pohu këtë cilësi të Allah subhanahu teala është Ebul Hasan Muhammed ibn Abdul Malik el-Karkhi, si që transmiton apo për cilë prej tina Shejhul Islam ibn Taymija dhe pajtohet, do në pranon që prej cilësia të Allah subhanahu teala është edhe el-haja apo marrëja. Ibn al-Qayyim në nunijen e tina thot wa hua el-hajjiju fe lejse javdhahu abdahu inda të gjahuri minhu bil isyani. Thot Allah subhanahu teala është hayy i turshëm. Prandaj thot nuk e turpron robin e tina. Allahu nuk e turpron robin e tina kur ai i bën gjuna Allah subhanahu teala. Pra Allah subhanahu teala nuk është ai që e turpron robin e tina kur ai i bën mëkat Allah subhanahu teala. Lakinahu yulqi alayhi sitrahu fa huwa sittiru sahibul ghufrani wa sahibul ghufrani. Mir po thot ai Allah subhanahu teala e hedhën mbulesën e tina për në birobën e tina kërë e i bënë gjëna Allah subhanahu wa ta'ala. Pra janë mbulon më katin. Allah subhanahu wa ta'ala janë mbulon më katin. Se thotë fe hua sitir. Allah është sitir, pra ai që i mbulon të metat edhe më katit e robër e ti. Alhamdulillah. Wasahibul ghufrani thotë edhe shtaj cili është shumë falis. Pra përveç që janë mbulon robër e tina të metat, a edhe ja falë ato. Përveç që janë mbulon më katit, Allah subhanahu wa ta'ala do thot edhe ja fal ato, i vjen turp për robit tina, edhe psa i bën gjuna Allah subhanahu teala, i prap janë mbulon të metët. Kjo është kuptimi kësaj cilësie. Prandaj jetari i madh al-Khirras kur i komenton këtu ajet këto vargje të Ibn al-Qayyim thot wa hayahu taala wasfun yaliqu bihi laysa ka haya al-makhluqin. Po turpi Allah subhanahu teala është një cilësi që i takon madhështisë Allah subhanahu teala, i shkon me madhështinë Allah subhanahu teala, nuk është sikur turpi i krijesave tina. Po nuk bënë për ngjasu me thonë që turpi marrja apo turpi Allah subhanahu teala është sikur marrja njerëzve apo turpi tyne. Alladhi huwa taghayyurun wa inkisarun ya'tari shakhsan inda khawfin ma yu'abu wa yudham. Po turpi të krijesat është do ai ndryshimi edhe thyrja shpirtërore që njeriu që e pason njeriu kur friksohet, do thotë se mos
mos po godet diçka që mundet më nënçmua me poshtrua ato apo mi tregut metat e tina, mi qit në pah, mi qit në shesht metat e tina. Pra njëri u qka bën, i vjen turp, fillon, do thonë, ndryshohet qerhja tina, ndryshon gjenja tina, e kjo është ajo marja që është e krijesa. Mirë po thot, kjo nuk është Allah subhanahu teala. Nuk ban u kuptu kështu që Allah subhanahu teala e ka këtë cilësi. Mirë po qka thot, bel hua, tërku ma lej se jetë nesëgu me sehati rahmetihi. Thot, turpi apo marja Allah subhanahu teala është që Allah i lën ato gjëra, ato çështje, cilat nuk pajtohen, nuk përputhen, nuk shkojnë me gjërsinë e mëshirës tina. Pa Allah subhanahu teala i braktis ato gjëra, ato çështje, cilat nuk pajtohen, nuk përputhen me gjërsinë e mëshirës tina. Wa kemali gjudihi wa karamihi. Gjithashtu thot, i lën ato gjëra cilat, ose i braktis ato gjëra cilat nuk pajtohen, apo nuk shkojnë me përsosshmërinë e bujarisë edhe fisnikris tina. Wa adhimi, afuihi, wa hilmihi. Gjithashtu thot, edhe i braktis ato gjera cilat nuk shkojnë me faljen e madhe dhe butsin e madhe që ka Allah subhanahu wa taala ndaj robëve të tij. Pra çysh kuptohet kjo, vazhdon thot, fal abdu yujahiruhu bil ma'siyah ma'a annahu afqaru shay'in ilayhi wa ad'afuhu ladayhi. Thot robi i bën hap tazi Allah subhanahu wa taala gjuna, mosbindje, mëkat Allah subhanahu wa taala. Edhe pse thot kjo është person i cili ka më shumë dënevoj për Allah subhanahu wa taala. Edhe është krijesa më e dobët për Allah subhanahu wa taala. Thot wa yasta'inu bi ni'amihi ala ma'siyatihi. Bila thot me mirësitë që ja ka dhënë Allah subhanahu wa taala, ai bën mëkat Allah subhanahu wa taala. Me mirësitë të mira që Allah subhanahu wa taala t'i ka dhënë ty, cilat janë të panumërta, ai bën mëkat Allah subhanahu wa taala. Thot walakinna ar-rabb subhanahu ma kamal ghinahu wa tamam qudratihi alayhi yastahi min hatki sitratihi wa fadihatihi. Thot Allah subhanahu wa taala, mirë po thot Allah subhanahu wa taala, me gjith vet mjaftueshmërinë e tij të përsosur, edhe fuqinë, forcën e tij të plot, pra ka mundësi me ndeshku robën e tij, kur ai bën gjëna, ai bën mëkat. Edhe thot nuk ka nevojë hiç për robën e tij. Robi ti ka nevojë për Allah subhanahu wa taala, ai bën mëkat. Allah subhanahu wa taala nuk ka nevojë për robën e tij hiç. Edhe ka mundësi, ka forcë me ndeshku ato, mirë po me gjithë kë thot yastahi, i vjen turp. Po çka është qëllimi yastahi? Po ti vjen turp që do thot më azbulu atë këto tmeta. I vjen turp që me shyat që të mbulesën që ja ka vendosur, ja ka mbulu mëkatet e tina me shy dhe më apo publike që më apo njerëz. Po i vjen turp që njeriu më turpru. Po i vjen turp që njeriu me ul, me poshtru me çit poshtë. Fa yasturuhu bima yuhayyihu lahu min asbab sitr. Prandaj Allah subhanahu taala thot ja mbulon këto tmeta, ja mbulon këto mëkate përmes shkaqeve cilat i përgatit, edhe thot përmes shkaqeve cilat i bën gati i përgatit që më janë mbuluar ato tmeta ato mëkate. Thonë ba'da dhalika ya'fu anhu wa yaghfir. Atë pas kësaj, pas se që Allah subhanahu taala ja mbulon këto tmeta, Allah ja fal atina, i të i kalon ato apo ja fshin fare dhe ja fal këto gjunahe. Po kjo është qëllimi i kësaj cilësie të Allahut subhanahu wa taala. Kan bëtë disa tjera, inshallah do të vazhdojmë deri së tashme. Allahu alem wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahu.